Ko sot po flitet për një rritje të islamofobisë, ata janë si komunitet shumë të shqetësuar, Dom Gjergji. Pra, ka një rritje të këtij koncepti që unë jam I bardh, ju po na invadoni, ju nuk na zëvendësoni dot, ju duhet të vluani dhe ka bota sot një inat ndaj çështja e islamofobisë, mendoj që është një perceptim që duhet ta thonë muslimanët, a ndjehen ato të rrezikuar apo jo. Themi kështu dhe nga kjo pikpamje unë nuk e di çfarë perceptimi kanë ato për veten në pjesën më të madhe. Nëse mund të ta bëja të pyetje, ndjeheni ju katolikët të shqetësuar? Unë për si katolik, pra unë nuk ndjej agresion ndaj katolik. Flas për Shqipërinë. Flas për Shqipërinë. Dhe mendoj që në Shqipëri nuk ka islamofobi, në Shqipëri nuk ka kristianofobi, në Shqipëri nuk ka religionofobi. Unë mendoj që ka shqiptarofobi. Kjo ndoshta po një fal shqiptarofobie. Unë mendoj që Shqipëria në këtë pikpamje është një oaz. Unë e kam thënë, unë kam vizituar vende tjera. Që kanë pakica katolike dhe shumica muslimane ose pakica muslimane dhe shumica katolike e tjerë kështu dhe them të drejtën, jemi vend me fat. Nga kjo pikpamje. Po thonë që kështu ishte Libani përpara disa dekadash. Atëherë, kjo do të thotë që nuk është një fakt I mirëqenë, që ne duhet përveç sa ta kultivojmë dhe ta ruajmë këtë gjë. Me lloj fanatizmi, po. Kjo shumë. Por unë në Shqipëri nuk e shoh këtë problem. Shpesh herë fanatizmi religjioz vjen nga persona që me religjionin kanë një marrëdhënie sociologjike. Themi kështu, ndjehen katolik, por nuk frekuentojnë kur. Titua kulturalisht, që thonë. Kulturalisht. Hebrejnë dhe New Yorkut. Jemi kulturalisht hebrejnë, thonë. Mos ta ngatrojmë kulturalisht, sepse kultura është fjalë e rëndësishme. Ata thonë culturally. Po, sociologikisht, një përkatësi sociologike më shumë se sa, vjen shpeshe nga këto rrethe, themi këshu, edhe sa I përket islamit, edhe sa I përket ortodoksis, apo vendeve tja. Ka përplasje fetare, me bazë fetare ka në përbot, dhe kjo është keqë, nuk mund pranohet dhe nuk duhet pranohet. Edhe është për të çuditur që ndodhë pikërisht aty, ku në një kuptim qëndra e të menduarit dhe të folurit ka lidhje me një qënje supreme. Pikërisht aty, pastaj, ose e përdorin vetë zotin. Qëfë se kjo qënje supreme, ka menduar kaj shumë mjë, kaj shumë planete, ka menduar kaj shumë tokë. Si s'mendojt asë gjithë e në që këtë probleme? Për të gjithë themi shumë, po, na ka dhënë hapsirë të gjithëve të tjetojmë, por edhe otë. Kaq. Do të të bëj një pytje e cila ka nevoj për sinceritetin tëndë institucional. Dhe mundohem. Ne edhim qëfar ka ndodhur këto 30 vjetë me dhënjën e parave nga institucione, individ të zonave relativisht qëndrore të muslimanizmit, me qëllim që Shqipëria të riste volumin e saj islamik. Janë marë djemë të rinjë të cilët janë futur në për një mardhënjë relativisht të diskutushme, transformimi tyre I befti me një hershëm, rritja e numërit të gjamive, do me thënë aty ku ti nuk e përret, thjesht nuk e përret, do me thënë shumë largë banesave për shumë, mu në rrugën qëndrore të kombit, e kanë gjetur egzaktisht aty ku kalojnë të gjithë të huaj dhe gjithë njerëzit, largë banesave është ndërtuar një gjami atje. Një kam një pyetje për ty. Gjatë tyre 30 vjetëve, në këtë konkurim le të themi të paqët, për rritjen e volumit religjioz. Pse kisha katolike, qëndrore, nuk u shqetësua që të rritej mundësisht numri I katolikve në Shqipëri? Pse qëndrimi, si pas vlerësimit tim individual, modest, jo domosdoshmërisht të vërtet, është që thjesht ata e lanë të zhvillohet ashtu vetë në zona që ishin shumë të konfirmuara, që nuk u bë as me grupimet islamike dhe as ato ortodokset, sepse ne quam 1 milion njerëz në Greqi, një pjesë për tyre ishin musliman, cilët atje silen si ortodoks, dhe bile kanë ndryshuar, se bas 30 vjetëve, kalamajt ju janë bërë ortodoks, e kështu me ratë pra. Dom Gjergji, nuk bëhet kjo biset në Vatikan? Nuk ka qenë kjo një shqetësimi juaj? Nuk ka qenë një shqetësimi joni dhe nuk vazhdo në tjetë një shqetësimi joni që të rrisim numrat.
nuk është çështje numrash. Çështje cilësie? Çështje e cilësisë së jetës. Numrat janë relativ, sepse numrat sikur se rriten ashtu të lënë balt nesër. Nuk është çështje numrash. Neve si të krishterë, kemi katolik, kemi pas dhe vazhdojmë kemi shqetësimin që të kujdesemi për ato katolik që kemi dhe të japim një dëshmi sa më të mirë që kush dëshiron të jetë pjesë e komunitetit tonë është i mirëseardhur dhe dyert janë të hapura. Unë mendoj që duke këmbgulur mbi një propagandë prozelitiste, pra që do thotë për të rritur numrat dhe radhët, mendoj se bijem në gabimet të së shkuarës kur janë bërë edhe luftra për këtë gjë, sepse mund të fillojnë logjikat e dominimit, logjikat e sundimit. Unë mendoj që besimi është një gjë thellësisht personale, thellësisht shpirtërore. Dhe momenti komunitar është një moment i shpalosjes së asaj çfarë ti ke brenda dhe bashkohesh me të tjerët për t'u lutur Zotit dhe për të dashur njëri tjetrin, jo për të luftuar të tjerët. Në këtë kuptim, shqetësimi jon nuk është që të rrisim numrat, por që t'japim një dëshmi të dashurisë së Zotit në botë. Se sa ja arrim, nuk e di, por ky është qëllimi kryesor. Papa Bergoglio ka hapur një debat shumë të guximshëm. Mbas simpatisë që un kam patur për Wojtyla si shumë të tjerë. Duke qenë ne relativisht lëmsh në raport me besimin përgjithësi, por nga pikpamja politike, kulturore, qoftë edhe religjioze, njerëzore sidomos, ti kishe simpati për Wojtyla. Po ti pret që të vijë një tjetër me një fizionomi ylli, në kuptimin jo të kërkuar, po një njeri simpatik i gjerë, vjen Bergoglio, dhe hap këtë debatin e famshëm të figurës së pastër të Priftit në raport me tani më një shqetësim të madh global në raport me abuzimet. Dom Gjergji, nuk do kishte qenë normale që Kisha Katolike të bënte një ndryshim në kanonet e veta dhe t'i lejonte pritërinjve që të martoheshin për t'u hequr gjithë shqetësimin, në fakt? Po, do të them drejtën, ky është një debat jo i ri. Është një gjë që diskutohet gjithmonë në kishë, çështja e martesës së pritërinjve ose më mirë, më sakt jemi, mundësia që disa burra të martuar të bëhen pritëri, se kjo është kundërshtrimi. Kjo gjë duhet ndarë nga çështja e abuzimeve. Po natyrisht, natyrisht. Se duhet ndarë. Për arsye sepse nga statistikat që ekzistojnë sot nga organizma jashtë Kishës Katolike, themi kështu, pjesa më e madhe e abuzimeve të fëmijëve, të minorenëve, ndodh në familje. Ndodh në shkolla. Ndodh nga persona të martuar. Ndodh nga etër. Dhe në botë sot janë rreth 100 milion fëmijë të abuzuar. Në gjithë botën, jo në Kishën Katolike, në gjithë botën, që ti jemi qartë. Dhe çështja e martesës ti nuk po e anashkalon me elegancë, si më thënë, diskutimin që po bëhet në Kishë, duke e hapur ke 100 milion. Jo, absolutisht. Aty do vitani. Nuk po më ikën mua me finesë. Aty do vitani. Pra, desha të them vetëm për këtë që lidhja e mos martesës së priftave me pedofilin nuk është e pasoj efekt në këtë pikë. Ka probleme tjera, sigurisht që edhe unë do të thoja që duhet të diskutohet kjo çështje, për sa i përket edhe një fakti tjetër që kemi gjithë një dhe më pak priftëri. Madje tani që po flasim, do të bëhet një sinod në Amazon, në Brazil, dhe i peshqit asaj zonës kanë të drejtën nga papa që të diskutojnë mbi mundësinë e bërjes priftërie të burrave të martuar. Pra mund të hapet në Amazon fillimisht kjo gjë. Nuk e dim çfarë do të ndodhë pastaj. Vim tek çështja e abuzimeve. Sikur edhe një fëmijë vetëm të abuzohet brenda Kishës Katolike, kjo është shumë e rëndë. Për një arsye sepse prindrit që sjellin fëmijët në kishë i sjellin me besimin më të madh. Dhe kjo është një tradhti. Shko, e vërteta është që figura e priftit katolik
ka qenë gjithashtu shumë frymëzuese. Po. Ka qenë një shtyllë e formimit po. Të burrave të vërtet. Po. Unë mund të them si vetëm besimi i bën kam përshtypjen që besimi i bën njerëzit më të lumtur, cili do besim. Që kleri shqiptar, sidomos ai që ishte edhe gjatë viteve të komunizmit dhe përpara viteve të komunizmit, ka qenë me të vërtetë një dëshmi e jashtëzakonshme në këtë aspekt, themi kështu, por kjo nuk do thot asgjë, nuk do thot asgjë. Fenomeni i abuzimit të miturve nga ana e klerikëve katolik sigurisht është një bombë e jashtëzakonshme që ka ndodhur brenda kishës katolike. Mendoj nga ana tjetër që kisha katolike është ajo që hapi letrat, në fakt jo ky papa, por Benedikti përpara këtij ka hapur letrat të gjitha, në mënyrë që të evidentohet fakti, të krijon mekanizmat jo vetëm ligjor, por edhe mekanizmat e parandalimit. Në mënyrë që kishat, që hapësirat tona, oratorët tona të kthehen në vende të sigurta, në krahasim edhe me një botë shumë agresive në këtë pikë. Kështu që kjo është një plagë nga cilë kishës katolike do t'i duhet kohë të shërohet.